Ne do të shkojmë tek Gjuliana Lakuta në Kuqov, ku duket se atje në fakt ka fituar apo po fiton Lefter Maliqi me numrimin e deri tanishëm i bashk fitojmë. Linja për ty, Gjuliana. Përshëndetje Genta, në fakt kemi qenë pak më herët në Kuqov, ku ka kryesuar, siç e thatë edhe ju, koalicioni Bashk Fitojmë nga Lefter Maliqi me një diferencë votash të konsiderueshme. Momentalisht jemi në bashkinë e Dimalit, aty ku kemi ndjekur nga afër procesin e numërimit dhe në momentet që flasim kemi marrë këto saksime rreth votave dhe kandidatëve që janë këtë vit për bashkinë e Dimalit. Juliana Mema kryeson me 3958 vota, koalicioni Bashk Fitojmë me Gentian Meçi 1236 vota dhe Partia Demokratike Dritan Sula me 3101 vota. Pra ka një diferencë prej 857 votash midis Partisë Socialiste dhe Demokratike. Procesi ka vazhduar normalisht, na kanë raportuar se në fakt kanë mbetur edhe 11 kuti për të numëruar dhe besohet se në pak orë do të mundet të kemi rezultatin e fituesit të bashkisë së Dimalit. Kujtojmë se në bashkinë e Dimalit janë rreth 30.000 votues që do të mund të hidhin votën këtë vit, por pjesëmarrës në këto zgjedhje kanë qenë 12.078 qytetarë. Të falenderoj për informacionet e tua. Ishim live me Gjuliana Lakutën nga Kuqova.